I harroi mbyllur në makinë kur kthehet i gjen pa jetë dy fëmijët. Dy fëmijë humbën jetën në Oklahoma të Shteteve të Bashkuara. Teafan 4 vjeç dhe Ryan 3 vjeç u lanë mbyllur në makinë nga babai i tyre, Dustin Lee Dennis. Dennis thuhet se ka lënë dy fëmijët e tij të mbyllur në makinë për 5 orë dhe si pasojë ata kanë humbur jetën. Babai i fëmijëve ka deklaruar në polici se kishte shkuar me makinë në dyqan dhe më pas ishte kthyer në shtëpi të merrte një sy gjumë. Pasi u zgjua, ai u kujtua se fëmijët e tij ishin mbyllur në makinë dhe kur shkoi gjeti ata të vdekur për shkak të temperaturës së lartë.